Unë nuk e kuptoj logjikën që ky kryetari i bashkisë duhet jetë patjetër i partisë. Dhe i kujt partie, i partie që ka humb rrugën komplet dhe që janë shpërndar rrugëve zin kush është kush edhe eci në rrugica paralele edhe njëri thot ne jemi të vërtetët, tjerë thon ne jemi të vërtetët, po në fund fare ata janë e njëta gjë në kuptimin e drejtimit dhe e punëve. Ndrytimi i drejtimit të punëve janë e njëta gjë. Ne na duhet këtu të fillojmë punën dhe të mos merremi me kush jam unë, kush je ti. Dhe ato buzat këtu të punojnë për transportin publik, jo të punojnë për të mbledh gjithë punojnësit e ndërmarrjeve për t'i çu për të thënë Rama ik, se se edhe ata, unë nuk jam të hikë vëllaj. Kështu që kjo thonë që ne nuk e lemi di Ramën ta marrë Shkodrën. Për që ti marrë Shkodrën? Ku do e qoj Shkodrën? Tre mandate e kanë tregu që si me Shkodrën, si pa Shkodrën, nuk është Shkodra që e vendosë se kush qeverisë në Tiranë. Shkodra vendosë se kush qeverisë të unë Shkodrë, dhe unë ka marrë të them që na jep një njerë mundësin, se për se qa do bëjnë ata tjerët, e keni pa 31 vjetë, nuk kam për të bënë një gjotre. Nuk ka për të bënë një gjotre, se s'kanë si bëjnë, se nuk din të bëjnë, nuk dun të bëjnë, nuk janë aty për atë punë, tani kanë edhe halë, kanë halët në dha shumë. Na jep një mundësi një herë, 4 vjetë, dhe pastaj shifeni këtë punë, se nuk është zgjedhje për, nuk po ju them, larkë qoftë më merë një mu dhëndre, para se jam i martum, edhe nuk kam nërmen të ndamit martohen më, se edhe kam provu dhe atë. E dyta, po, se, jo të gjithë e kam fatin të qëllonjë që me herën e parë, ka si puna ime që duhet me provu dhe sa qëllonjë, po tani kam qëllu, nuk kam nërmen të martohen prapë. E para, e dyta punës, nuk jam fare këtu që të vit ju futëm në përshpia e larkë qoftë, asë që t'ju ulem t'ju hap bugën, ju dalë në televizor e keni kollaj fare, më pushkatoni me një pam pam shkoni ke syri zorës qore knaquni atje. Këtu çështja është kush do t'ju pastroj rrugën, këtu çështja është kush do t'ju bëj çerdhet, kopshtet dhe shkollat si që janë në të gjitha bashkitë e Shqipërisë përveç se në Shkodër. Po edhe për ato shkolla që i kemi dhënë mbështetje financiare janë i bret, janë shkollat më të dobta në Shqipëri, e i pamë infrastrukturës. Vora i ka më të mira se Shkodër. Vora. Puka i ka më të mira se Shkodër. Vau Idejës i ka më të mira se Shkodër. Malësia Madhe i ka më të mira se Shkodër. Fusharzi, gjithë bashkitë e Shqipërisë, shkollat në Shkodër janë pike zez, edhe aty ku ne i kemi dhënë financim, zinë bëjnë projekte, nuk kanë iden, dhe ato projekte që bëjnë nuk i realizojnë se i marin, i qojnë në shpi, dhe ju e dini shumë mirë këto. Kështu që, si mund të shkohet, po të vazhdojmë me këta, duke i pas kalamajt për të qunë shkollë. Si ndodhë kjo? I duhet ndryshim Shkodrës, jo vetëm këtu bulevard, i duhet në të gjitha rrugët, kur vajzat të kthehen në shtëpi natën vonë, mos i haj ujku në për rrugë. Ose mos rrin prindrit me frikën që çapo ju ndodh rrugëve se s'ka se shërsir. Dhe gjitha këto duhen njeriu për të bërë punën. Jo hajde të gjejmë njerëzve që të partisë punë. Dhe i kam thënë Benedit, nëse ty të javin mundësinë, ti do kesh të gjithë lirinë që të zgjedhësh për çdo punë. Njeriu që i duhet punës le të jetë me kë parti doj. Tani më shumë se kaq, unë nuk di çfarë them. Plus, me siguri jam i bindur që Benedi do ta bëjmë në fund dhe një strehë për qend, se kam dëgjuar që këtu ky që keni ju premton vazhdimisht që qend do i fusi dhe ata në stres, se më thanë që këtu qend janë rrugëve. As haroni se ka për të ndodhë në një gjë e tillë, qenë do mbeten rrugve këtu dhe do shtohen rrugve në qofë se nuk do ndrohet drejtimi këtu. Bravo! Se ju thash, nuk është problemi i një njeriu, këtu problemi është kulturor,
është problem mentaliteti, dhe fatkeqësisht kjo është kultura dhe mentaliteti politik dhe qytetar i atyre të tjerëve. Po, sidoqoftë, ka dhe më keqë.